Pas më shumë se 8 muaj prej kur është dërguar në gjykatën kushtetuese është vendosur litur me ligjin për pagat në sektorin publik. Kushtetuesia vendosi se paragrafët 2/3/41 për shtesa transitore dhe paragrafi 2/9/45 respektivisht, shfuqizimi ligjit për presidentin e të ligjit të kontestuar shpallën të pavlefshëm me hyrjen në fuqit të akt gjykimit. Megjithërarë, gjykata konstatoi se ligji në fjalë nuk është as në harmoni me Konventën Evropiane për të drejtate e njeriut. Derisa gjukata ka anulluar disa dispozita, monitoruesit e drejtsis vlerësojnë se ajo ka pasur qasje adekuate. Një aspekt tjetër që gjukata kushtetuse e vlerësën si kushtetuse është ullja e koeficientit të përvojës së punës nga 0.5 o 0.25%, po ashtu trajtojt edhe aspekti i pabarazis që ka qenë të egzyrtarët të cilët janë punësua në pozita të njëta pasyres në fuqita të ligjit të pogave që gjukata kushtetuse ka thënë se të njëtit duhet të paguan në gjeshëm si kurse në gjeshëm si kolegët e tyres. Kushtetuesja madje ka vendosur edhe afate, dërisa gjykimi thuet se hy në fuqim më një shkurt të vitit të ardhshëm. Në raport me personat e cilët janë punsuar pas hyrës në fuqi të këti ligjë dhe në raport në shërbimin e jashtëm, a gjukimi hen në fuqi në ditën e publikimit të këti. Në raport me, me gjithë zyrtarët e tjerë, hen në fuqi nga shkurti viti 2024. Dersa se për këtë qështë të sëpërvojës, Gjukotën Kushtetuse i ka dhona fatë Kuvendit Republikës e Kosovës që mbrenda një periude për pe 6 muajve të adresoj rekomandimet e Gjukotën Kushtetuse. Pikat të cilat duhet të ndryshohen janë nenet që kanë të bëjnë me fushë veprimin, pagën bazë, me shtesat, për shtesat për kushtet e tregut të punës, shtesat e performancës, shtesat transitore, për vëllimin e punës dhe për caktimin e ekujvalencës. Ligi për pagat në sektorin publik u dërgua në kushtetuese nga avokate i popullit pas 104 ankesa shtë dorzuara.